Falënderoj kryetar, edhe kërkesat tona mbesin ato të njëjta që ishin edhe para pauzës, nuk ka ndryshuar asgjë, pra ligji për bankat duhet të tërhiqet, edhe këto dy ligje tjera që na erdhën kaq befasisht në seancë nuk duhet pranohen dhe të procedohen sipas procedurës normale. Pra ta përjashtojmë një herë për gjithmonë këtë procedurë në përshpejtuar. Natyrisht se për këto dy ligje, veçanërisht për ligjin për ndërtimin, ne jemi kategorikisht kundër mënyrës se si është bërë ajo dhe se çfarë paraqet. Por do ta bëjmë këtë edhe në vazhdim, domethënë në punët e kuvendit. Mirë, po që se ky randite, siç është sot, nuk ndryshon në këto pika që i përmenda, atëherë edhe grupi parlamentar lëviz vendosje e ka të pamundur të rinë në seancë. Ku a fjalë më herët me gjasë nuk mpe, po kjo që po thuhet këtu, në fakt, kur po flasim për interesin e vendit e kështu më radh, interesin madhor të qytetarëve, kam përshtypje se nga njëherë ose s'pe kuptojmë fjallin që ka është interes edhe madhor, ose qëllimisht po e reinterpretojmë atë. Pra, a mund thua që është në interes të një shteti, që me një leqë caktum, me i shkej ligje tjera? A mund thua që është në interes të një shteti, që për një qështje caktume, për një interes të kujdo qoftë, me i shkel, shpërfil edhe shtrembru procedurat të cilat mëtojnë të asigurojnë një veprim demokratik në institucionet e Kosovës, në këtë rast kuvend në Kosovës. Edhe përfundimisht, a mund të jetë në interes të një republike parlamentare që kuvendit të shëndrohet në një instrument ku vetëm merën dhe insistohet që të merën votat për çështje caktuar që interesojnë ose qeverisë, ose ministrit të saktuar, e shpesh herë edhe qarqeve që nuk janë fare pjesë të këtyre institucioneve. Dhe përfundimisht po them, a mund të jetë në interes të vendit që ne vazhdimisht të veprojmë në skenën politike duke i arsyetuar veprimet tona as me arsyen tonë e as me interesin e qytetarëve, po me trysnin që na vjen nga jashtë, nga x personi, nga x institucioni, ose nga y njeriu. Pra këto nuk janë në interes të vendit dhe përfundimisht mendoj që ne duhet të fillojmë të veprojmë ndryshe në këtë institucion. Duhet ta kemi parasysh që institucioni më i rëndësishëm në demokracinë parlamentare është pikërisht parlamenti. Dhe ky është institucioni i fundit të cilin duhet ta përqeshim dhe ta shndrojmë me kësit lloj teatri që kemi tendencë nganjëherë këtu ta kemi. Pra askush këtu nuk e arsyetoj pse janë as të rëndësishme këto ligje sa po kërkohen të futen në rendite. Askush nuk na e dha edhe spjegoj qartë që ligji për bankat, i cili qartë azi edhe i shkel ligje tjera, po edhe është i kundërshtuar nga shumë qartë që në Kosovë, pse ky domosdoshmërisht duhet të jetë në formën cilin është për ta përmbushur kërkesën e FMN-s, dhe unë mendoj që para se të flasim për kërkesat e FMN-s e të tjerëve, ne duhet të flasim për atë se çka i intereson Kosovës dhe duhet të flasim për vendin cilin po dojmë ndërtu në Kosovë. Unë personalisht, por ne si grup parlamentar, nuk mendojmë se Kosova duhet të jetë një vend i cili vepron vetëm sipas trysnive. Nuk duhet të veprojmë fare sipas trysnive dhe duhet ta mbrojmë interesin e vendit ton, edhe nëse kjo kërkon nga njëherë ballafaqim me tjetër. Faleminderit.